Brëmjenës është tundës është zhvilluar në Shkodër, ta kemi dy gjysmë final në kuadër të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj, midis Teuta Basket dhe Vllaznisë. Një ndeshje mjaft interesante, e cila u fitua nga djemtë e detit me rezultatin 73 me 82 pikë. Fitoria djeshme i preu rrugën zhvillimit të një ndeshjeje të tretë. Teuta kaloi me sukses provën pas një loje shumë të mirë ku demonstroi jo vetëm vlerat e lojtarëve të spikatur, por edhe lojën në grup, që është elementi kryesor I forcës së këtij ekipi. Nga mbrëmë Teuta dhe Goga janë dy finalistet e kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj. I urojmë Teutës, ekipit të qytetarisë durrësake, suksese në sfidën e rallës drejt titullit kampion. Edhe stafi televizionit Adrianet I uron ekipit të Teuta Basket suksese, të jetë në nivelin e spektaklit që I ka dhuruar sportdarëve durrësak deri në këto momente.